Ju përshëndes të gjithëve nga studio lajmeve në televizionin kombëtar Glan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të radhës. Kryeministri Edi Rama, i ftuar në emisionin Opinion, nuk pranoi të komentonte arrestimin e Ilir Metës. Ai ritheksoi qëndrimin e tij se kush ka gabuar ka përgjegjësi personale dhe do të përballet me drejtësinë pavarësisht peshës politike. Në përgjigje të akuzave të opozitës, ai tha se drejtësia është e pavarur për herë të parë në historinë e shtetit shqiptar, fal reformës së iniciuar nga Partia Socialiste. Kryeministri Rama u rikthye në studio në emisionit Opinion, këtë të njëjtën në një intervistë përballë Blendi Fevziut. Edi Rama, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Pavarësisht debatit të madh publik që shkaktoi, Edi Rama ka refuzuar edhe një herë të komentojë arrestimin e ish-aleatit të tij Ilir Meta. Arrestimi paraqitje vet mund ndodhin vetëm nëse SPAKU apo prokuroria i thret dhe pastaj i arreston. Policia nuk lajmëron kur arreston, kur asnjëherë, është në protokoll. Ndërkohë që pse ndodhi kështu në këtë rast dhe pse s'ndodhi ashtu në atë rast, juve vazhdoni, investigojeni ose komentojeni si doni. Unë nuk marr pjesë në këtë. Ju nuk e komentoni. Fare. Megjithatë, përball insistimit të gazetarit Fevziu mbi dosjen Meta kryemadhi, por duke u ndalur dhe te dosja që vazhdon të mbajë në arrest shtëpi e kryet demokratin Berisha, Rama i quajti hallexhin të drejtësisë. Vjen shumë keq, po zonja është në hallë vet dhe unë me njerëz që janë në hallë të mëdha nuk debatoj. Kur u pyet nëse i friksohet një përballje të tij me drejtësinë, siç po ndodh me dy ish kryeministrat, Rama ricikloi një deklaratë të 20 viteve më parë kur ishte kryetari i Bashkisë së Tiranës. Nuk ka birë nëne apo birë që birë tjetër që mua të më dalë përpara dhe të më thotë që 100 darkë e imja, për x-it, apo 100 dark e imja si taksa pagus gjendet në xhepin tënd. Kjo është një histori qensh. Si që nga histori qensh? Leha qensh. Po jo më zotri, sepse ka... Dy këmësorësh që kanë marë rolin e qenit në mjedisin ton publik. Modelin e ndjekur nga opozita në parlament e quan të paprecedent. Qofse ti do mgjesh po një parlament të një vendi europian, kërkohen lindje, kërkohen perëndim, ku deputetët mund të djegin karriket e parlamentit dhe askush mos marrë masa, maqo atë vendosja në parlament në Kosovë në vitin 2015-2016 atë shembull, edhe ne duam që ta marrim Kosovën me veten Bashkimin Evropian, ne nuk duam të integrohemi në Kosovë bashkë me Kosovën të izoluar nga Shtetet e Bashkuara. Kështu çam thu vetë vendosja. Kur pyet për situatën e kriminalitetit nisur nga atentati të mërkurës në Shkodër me 3 viktima, Rama mohoi të jetë e rënduar. Këtu sjell shifrat e krahasuara me qeverisjen demokrate për të hedhur poshtë akuzat. Patjetër që këto janë tragjedi, nuk diskutohet, por krimi në Shqipëri është më i të kurur dhe më i zbrapsur se kur në njëherë në historinë e këtij vendi. Ne kemi marrë detyrën me mesatarisht 110-115 vrasje në vit, një vrasje në 3 ditë bëjnë Shqipëri, dhe sot jemi në numrin më të ulët të vrasjeve që vjen duke ulur progresivisht. Kryeministri pranoi të përgjigjet akuzave për shpërdorim të buxhetit të shtetit, duke paguar për luksin e udhëtimeve me charter apo për biletat e ndeshjes së basketbollit në New York gjatë vizitës javën e shkuar në SBA. Ajo bilet nuk ka as nuk blihet, as nuk shitet. Unë jam i pari kryeministër në historinë, në dhuratat e marra kam krijuar një muze në kryeministri. Si kryeministër fluturoj me avionin e posaçëm. Kur në çdo rast që un fluturoj me familjen për arsye private, un marr bileta të Wizz Airit, marr bileta të Air Albanias, me bileta si gjithë tjerët. Antarësimi i Shqipërisë në vitin 2027 është i mundur nëse intensifikohen reformat. Ky është qëndrimi i ambasadorit të Bashkimit Evropian Gonzato, i cili i dërzoi kryeministrit Edi Rama Progress Raportin. Për kreun e qeverisë, ky raport është më pozitivi i gjithë këtyre viteve. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i ka bërë thirrje opozitës dhe qeverisë që të ulen në tryezën e dialogut dhe të diskutojnë për arritjen e zgjidhjeve politike
Duke patur parasysh rëndësinë e reformave të integrimit, është rëndësishme që mazhoranca dhe opozita të ulen në tryezën e dialogut. Të gjithë duhet të ndjen autor të procesit politik. Nuk mendoj se dhuna dhe ndërprerja mbarvajtjes së veprimtarisë së institucioneve është mënyra e duhur. Ka mënyra të tjera për dialog politik. Kjo kërkon angazhim nga të dyja palët. Shpresoj që të gjendet një rrugë për të riorganizuar opozitën. Rama tha se qeveria gjithmonë ka qenë e gatshme për dialog me opozitën. Kur duhet vallëzosh, duhen dy vetë. Dhe nuk hidhet vallja nëse të dy nuk duan ta hedhin vallën. Kush është për dialog? Sot është shumë e thjeshtë. Kush është i gatshëm të flasë? Kush nuk është për dialog është shumë e thjeshtë. Kush nuk është i gatshëm të flasë? Dhe nëse nuk ka gatishmëri nga dy anët për të folur, s'ka dialog. Ndjehen të përjashtuar, më vjen shumë keq, është vetë përjashtim absolut pa asnjë bazë faktike të lidhur me qasjen dhe me qëndrimet tona. Është zgjedhja e tyre legjitime. Jemi një vend i lirë demokratik, secili bën zgjedhjen e vet dhe edhe zgjedhja për të vrarë veten politikisht është legjitime, nuk ndalohet dot. Kryeministri Rama e konsideroi Progres raportin më pozitivin ndër vite. Raporti më pozitiv i të gjithë këtyre viteve dhe normalisht i tillë, sepse e tillë është dhe ecuria e vendit dhe konferenca e dytë ndërqeveritare afirmoi faktikisht njohjen nga të gjitha institucionet dhe vendet e Bashkimit Evropian të përparimit bërë nga Shqipëria në përmbushjen e kushteve për këtë fazë të negociatave për antarësim. Ambasadori i Bashkimit Evropian vlersoi objektivin e qeverisë Rama që të mbyllë grup kapitujt brenda vitit 2027. Kjo kërkon përpjekje të konsiderueshme dhe vullnet politik nga Shqipëria, si dhe gatishmëri nga vendet anëtare për të rënë dakord për çeljen e kapitujve. Nëse shtetet anëtare janë të bindura se Shqipëria vërtet ka bërë progres, jam besim plot se mund të arrihet qëllimi. Është rëndësishme të kesh një objektiv, sepse nxit procesin e integrimit të Shqipërisë. Ambasadori i Bashkimit Evropian pati një mesazh nga oborri i Parlamentit për demokratët, të cilët po protestonin. Gonzato deklaroi se opozita duhet të luajë rolin e saj brenda kuvendit. Diplomati dorëzoi Progres raportin kryetares së kuvendit Elisa Spiropali. Me skausit të krijuar nga deputetët e opozitës, ambasadori i Bashkimit Evropian Gonzato hyri në parlament për të dorëzuar Progres raportin kryetares Elisa Spiropali. Jo pak të çuditur, shfaqen deputetët e opozitës që protestonin para hyrjes. Ata japën rrugën diplomatit që pati pa konfuzion për të hyrë në parlament. Takimi zgjati pak minuta dhe në dalje. Ambasadori Gonzato pati një mesazh për opozitën, deputetët e së cilës u larguan disa metra për të mos dëgjuar deklaratën e tij. Parlamenti është një vend shumë i rëndësishëm. Duhen ndërmarrë të gjitha reformat për të përmirësuar progresin. Progresi për të mirën e Shqipërisë nuk është vetëm detyrë mazhorancës. Opozita duhet të kryejë rolin e saj brenda kuvendit. Nuk dua të komentoj për protestën e opozitës. Më herët ambasadori Gonzato i dorëzoi raportin e progresit të Shqipërisë presidentit Begaj. Ditë e mirë për Shqipërinë u shpreh Begaj duke iu referuar hapjes së negociatave për kapitujt themelor. Kreu i shtetit e vlerësoi Progres raportin 2024 si nxitje për të gjithë aktorët shqiptarë që të punojnë së bashku edhe më fort në arritjen e objektivit të përshpejtimit të procesit që synon antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Parlamenti Evropian nuk merr përsipër rolin e arbitrit mes socialistëve dhe demokratëve shqiptar. Ky është qëndrimi i kryetarit të komitetit ndërparlamentar Marko Tarquinu, i cili për Klan News theksoi gjithashtu se duhet një dialektikë e re politike mes mazhorancës dhe opozitës. Eurodeputetët janë larguar të zhgënjur nga Tirana pas dështimit në arritjen e konsensusit me socialistëve dhe demokratëve. Kryetari Marko Tarquinu në intervistën ekskluzive për televizionin kombëtar Klan News ka një këshill për ta. E ju mi auguro una dialettica politica tra le parti
Duhet një dialektik politike mes majorancës dhe opozitës shqiptare për të qenë në nivelin e qytetërimit të shoqërisë shqiptare. Ky është një vend ku bashkëtojnë kultura të ndryshme, qytetarë të përkatësive të ndryshme fetare me një nivel të jashtëzakonshëm mirëkuptimi mes tyre. Është e nevojshme që kjo të ndodhë edhe në nivel politik. Tarquini o thekson se ata nuk janë arbitër mes palëve. Io dico che hanno una responsabilità condivisa maggioranza e opposizione. Mendoj se majoranca dhe opozita kanë të njëjtën përgjegjësi për të ardhmen e vendit. Ato duhet të ushtrojnë rolet që kanë në jetën politike, duke respektuar pushtetet e tjera. E credendo che l'Europa è un partner, non è un giudice. Të kuptojnë se Europa këtu nuk është në rolin e arbitrit, por të një partneri në bashkëpunim. Kërkon që të vijojë ndëshkimi abuzuese me pushtetin. So che la giustizia è spesso scomoda per quelli che hanno potere. Nga përvoja jone, di që ndonjëherë drejtësia nuk i toleron as ata që kanë pushtet. Nëse vijon kështu, është në interesin më të mirë të qytetarëve. Si kryetari i delegacionit ndërparlamentar, dua që të vijojë respekti për ndarjen e pushteteve dhe të ndëshkohen të gjithë ata që kanë abuzuar ose abuzojnë me pushtetin. Parlamenti vijoi edhe në seancën e dieshme me tensione për shkak të mos bindjes civile të opozitës. Deputetët e përjashtuar të opozitës nga sekretariati etikës sërish nuk janë lejuar që të hyjnë në seancë plenare nga garda e Republikës, çfarë ka sjellë dhe përplasje mes tyre. Tensione pati edhe në sallë. Deputetët demokrat vijuan mos bindje civile edhe në seancën e kësaj të njëjtë. Demokratët mbërritën para ambjendeve të kuvendit 10 minuta pasi kishte filluar seanca plenare dhe më njëherë nisën përplasjen me gardën. Ndryshe nga herët e tjera, kjo përplasje zgjati vetëm pak minuta, ndërsa brenda ambjendeve të kuvendit u lejuan të futen vetëm deputetët që nuk kanë mask ndëshkuese nga sekretariati i etikës. Pasi ndaluan përplasjen me gardën, deputetët zgjodhën një tjetër mënyrë për të protestuar. Ata ulën të gjithë para derës kryesore të kuvendit. Deputetët që u futën brenda në sallë nxorën jashtë karriget, por këtë herë jo për t'i djegur. Akuza në adresë të qeverisë dhe kryeministit Edi Rama, pati nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka dhe kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Ajo sallë duhet të ishte e hapur për deputetët, ajo sallë është e mbyllur për deputetët, sepse Elisa Spirogjoka 5 milion euro së bashku me Sultan Surelin i kanë shpallur luftë opozitës dhe kanë vendosur që monizmi duhet të mbretërojë në Shqipëri. Edi Rama mendon që është harruar fakti që si drejtues i qarkut të Durrësit, si kryetari i Partisë Socialiste, kishte ekzekutuar një urdhër të një prej bandave më të rrezikshme në Durrës. Dhe kjo është një gjë alarmante. Ftesës së kryetares së kuvendit Eliza Spiropali për të dialoguar Gazmend Bardhi ju përgjigj me akuza. Më vjen keq që ju më përcillni mua mesazhe të plumb gjokës. Të plumb gjokës përmes gojës Eliza Spiropali. Unë po të kisha nevojë për dialogu me plumb gjokën, kisha shku në EVP-n e thjerit, atje është. Pasi protestuan për më shumë se një orë para parlamentit, deputetët ju bashkuan protestës para Bashkisë së Tiranës. Ata u rikthyen në parlament disa minuta më vonë. Pavarësisht aksionit të tyre, deputetët demokrat do shtuan që këtë të njëjtë të ndërprisnin punimet e kuvendit. Ndërkohë, deputeti demokrat Dashnor Sula konstatoi se pavarësisht se do të paguajnë rreth 800.000 lekë të reja për zëvendësuar karriket e djegura, ato nuk janë zëvendësuar, por janë riparuar duke e cilësuar këtë një vjedhje. Ndjekim deklaratat e tij. Një video e re e regjistruar vetëm pak çaste pas atentatit me 3 viktima dhe një të plagosur në Shkodër tregon detajet e tjera të dinamikës së kësaj ngjarje. Policia ka marrë në pyetje disa persona, por ende nuk ka asnjë të ndaluar. Kjo
Kjo video është filmuar vetëm pak momente pas atentatit me 3 viktima dhe një të plagosur në Shkodër dhe disa minuta përpara se të mbërrinte policia. Në të duken trupat e 2 viktimave që u qulluan me breshëri Kalashnikovi, Erlind Bushatit i pari dhe Hamza Lici i dyti. Që të dy janë jashtë makinës me të cilën lëviznin dhe në distancë nga njëri tjetri. Është ende e paqartë nëse ata kanë dalë vetë nga mjeti apo i kanë nxjerrë përplasja fort e makinës që po qëllohej me breshëri Kalashnikovi. Në video gjithashtu duket edhe çifti i bashkëshortëve Flutura Basha që humbi jetën në spital dhe bashkëshorti i saj Bashkim Basha që ndodhet në gjendje të rëndë. Nga hetimet e deritanishme dhe nga administrimi i pamjeve të kamerave të sigurisë në vendngjarje, hetuesit besojnë se në atentat janë përfshirë 3 persona, njëri në rolin e drejtuesit të makinës Range Rover dhe dy në rolin e qitësit. Nisur nga rindërtimi i skenës së krimit dhe sekuestrimi gëzojave në rrugë, grupi hetimor dyshon se fillimisht autorët e kanë qelluar nga pas makinën tip Benz me targa të Kroacisë, me të cilën udhëtonte Hamza Lici dhe Erlind Bushati dhe po ashtu duke ecur paralelisht me të. Në përpjekje për të shpëtuar plumbave, makina e drejtuar nga Lici devijoi nga rruga dhe përplasi një çift bashkëshortësh që po lëviznin me një motociklet. Gjatë kyrjes së makinës tip Benz me të cilën po lëviznin Lici e Bushati, policia gjeti 3 pistoleta dhe disa gëzoja, çka sipas hetuesve është treguar se ata kanë shkëmbyer zjarr me atentatorët. Grupi hetimor dyshon se në makinën e viktimave mund të ketë qenë edhe një person i tretë. Disa orë pas ngjarjes, policia gjeti në fshatin Golem në Shkodër makinën Range Rover të përdorur nga vrasësit të djegur plotësisht. Brenda saj ishin 2 armë zjarri automatike, që dyshohet se janë përdorur në ngjarje. Për atentatin reagoi edhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, i cili tha se shumë shpejt do të ketë rezultate konkrete. Shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Policia ka marrë në pyetje të paktën 10 persona të cilët dyshohet se mund të kenë dieni për ngjarjen, por pasi kanë dhënë deklarimet e tyre, ata janë lënë sërish të lirë. Pas këtij atentati, Sali Berisha ka vendosur që protesta e radhës opozitës të zhvillohet pikërisht në Shkodër. Kryetari Demokrat fajsoi policinë për këtë krim. Partia Demokratike do të zhvilloj protestën e radhës ditën e shtunë në orën 12 në Shkodër, pas atentatit ku humbën jetën 3 persona. Për këtë ngjarje, Berisha fajsoi policinë e shtetit dhe kryeministrin Edi Rama. Do pranojmë kur që krimi të mposht Shkodrën dhe Shkodranët. Me këte protest, mos bine civile, ne i themi jo dhunës së mafjes të Edi Ramës. Duke ju përgjigjur deklaratave të ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha, Berisha thotë se policia po punon për të fshehur ngjarjen dhe jo për të arrestuar autorët e atentatit. Policia shtetit shkoi jo për të arrestuar, po për të mbuluar krim në shëmtuar në cilën mori pjesë policia Shkodrës. Për Berishën, objektivi i policisë së shtetit nuk është lufta ndaj bandave, por për të siguruar vota për Partinë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme. Ka një qëllim tani, duhet garantojnë votat e Edi Ramës nëpërmjet bajrëve. Një përgjigje pati dhe për thirrjen e ambasadorit të Bashkimit Evropian Silvio Gonzato, i cili kërkoi dialog mes opozitës dhe mazhorancës. Se çfarë dialogu kërkon Edi Rama, besoj se e demonstron qartë me burgosjet e drejtuesve kryesor të opozitës. Kryedemokrati thotë se opozita është e vendosur për të vijuar mosbindjen civile deri në ngritjen e qeverisë teknike. Çështja e kontenierëve me mbetje të dyshuara të rrezikshme u bë shkak për debate mes opozitës dhe qeverisë në parlament. Ministri Akumbaro kërkoi që të mos përhapet panik, ndërsa ministri i Brendshëm theksoi se do të zbatohet urdhri i prokurorisë për sekuestrimin e tyre. Ania me mbetje të dyshuara të rrezikshme është bërë objekt debatesh në parlament. Opozita akuzoi qeverinë se lejoi trafikimin e këtyre mbetjeve, ndërsa ministri i Mjedisit Mirela Kumbaro kërkoi të mos përhapej panik, teksa hetimet janë duke u zhvilluar. Në rasti konkret, në asnjë nga dokumentacionet nuk është folur për mbetje, po për mall. Ne themi do të presim që të mbaroj gjithë procesi i analizës, i investigimit, deri sa të dalim në konkluzione. Çdo fjalë që ne themi në mënyrë abuzive, tregon në rastin më të mirë pa dje. Ne kemi dhënë gjithë informacionet organit hetusis. Për këtë çështje reagoi edhe ministri i Brendshëm. Ervin Hoxha i ktheu përgjigje opozitës duke deklaruar se urdhri i prokurorisë për sekuestro do të zbatohet. Urdhri i prokurorisë i rrethit gjyqësor Durrës ka dalë në datën 27/10/2024. Kjo ka qenë një ditë e diel. Neve jemi koordinuar plotësisht për sa i përket zbatimit të këtij urdhri.
dhe unë të siguroj që ne nuk jemi në periudha ku urdhrat e prokurorisë nuk zbatohen. Kjo periudhë ka mbaruar, nuk është më fare aktualitet. Ministri Brendshëm theksoi se po krijohet infrastruktura e nevojshme për vendosjen e kontenierëve në një hapësirë publike. Janë mbi 102 kontenierë, të cilët kërkojnë infrastrukturë të përshtatshme dhe nuk janë disa kuti kartoni që ne mund t'i fshehim dhe mund t'i fusim kudo ku ju mendoni. Pra, këto kontenierë do të vendosen në një hapësirë e cila do të monitorohet me punonjës policie. Ania Turke Moliva me 102 kontenier me mbetje u ankorua mëngjesin e së hënës në radën e portit të Durrësit. Ngarkesa dyshohet se përmban mbetje nga hiri i gjaçeve metalurgjike e nisur nga Shqipëria në korrik të këtij viti me destinacion Tajlandën, e cila e refuzoi atë pas sinjalizimit nga organizata jo qeveritare Rrjeti i Aksionit të Bazelit, me qendër në Seattle të Shteteve të Bashkuara. Në Durrës ishte edhe përfaqësuesi i kësaj organizate Jim Packett, i cili cilësoi vendimin e prokurorisë për sekuestro si një hap pozitiv. Por kërkoj që mbetjet të ruhen mirë duke lejuar marrjen e mostrave për analizë në tre laborator të ndryshëm. Ania Moliva me ngarkesën e dyshuar me mbetje të rrezikshme mbetet larg portit të Durrësit. Kapitaneria e këtij institucioni ka njoftuar prokurorinë se nuk ka terren të posaçëm ku të qëndrojnë kontenierët, ndaj ankorimi i anijes është i pamundur. Ania Moliva, që solli ngarkesën me 102 kontejner me mbetje të dyshuara si të rrezikshme, mbetet në radën e portit të Durrësit. Ankorimi i saj brenda portit është tyr për një kohë të pacaktuar. Duke referuar kërkesës së prokurorisë, e cila angazhon disa institucione në gjetjen e vendit të sigurt mjedisor, por edhe garantimin fizik të kontinerve me monitorim 24 orë me kamera, autoriteti portuali i Durrësit i ka kthyer përgjigje kësaj të fundit, duke theksuar se e ka të pamundur të gjejë një terren të përshtatshëm për sa kohë mbetjet konsiderohen të rrezikshme, por nga ana tjetër nuk mund të garantojë ruajtjen fizike të tyre. Përveç se nuk mund të garantojë terreni, si dhe mbikëqyrja me kamera, kapiteneria e portit të Durrësit thekson se kalatat janë të zëna vazhdimisht me anije të tjera, të cilat shkarkojnë mallrat në këtë port. Moliva mbërriti në Durrës mëngjesin e së hënës, ku kur edhe prokuroria e këtij qyteti lëshoi urdhrin për sekuestrimin e të 102 kontejnerëve. Sipas organit të akuzës, transporti i tyre do të bëhet në një vend të sigurt e më pas do të merren mostra për analizim për të përcaktuar materialin që ka ngarkesa. 102 kontejnerët u nisën nga Shqipëria në datën 4 korrik, por u kthyen sërish në vendin e origjinës nga Tajlanda pas shqetësimit që ngriti Rrjeti i Bazelit se në ngarkesë kishte mbetje të rrezikshme. Ish deputeti demokrat Ervin Saljani, i cili është duke vuajtur dënimin një vit burg për kallëzim të rrem lidhur me çështjen Babale, ka kërkuar nga gjykata e apelit arsyetimin e vendimit. Avokati i tij Ledio Brau në kërkesë shkruan se i dënuari Ervin Saljani, pavarësisht se nuk është njohur ende me arsyetimin e vendimit, e ka ekzekutuar atë vullnetarisht. Në këto kushte, thot avokati Saljanit, kërkojmë që të na vendoset në dispozicion menjëherë vendimi arsyetuar në mënyrë që të ndjekim mjetet e tjera procedurale për aq kohë sa i dënuari Ervin Saljani ka nisur për më shumë se një muaj vuajtje në dënimit me burgim. Saljani u vedorzua më 27 shtator dhe po vuan dënimin në burgun e Fierit. Deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia u paraqit në prokurorinë e posaçme ku qëndroi për rreth një orë. Në dalje i tha se ishte thirrur për të pyetur në lidhje me dosjen e 21 janarit. Ndjekim deklaratën e tij. Presoj që të zbardhet 21 janari, pasi janë 4 viktima. Si u pyetë si organizator apo për një? Jo, unë pyeta si një protestues. Në prokurorinë e posaçme u paraqit edhe ish drejtori i OSHE-s Ardian Çela, i cili qëndroi për rreth 3 orë. Ai nuk dha për gazetarët asnjë arsye se pse ishte thirrur në prokurorinë e posaçme. Ardian Çela mori postin e drejtorit të OSHE-s në dhjetor të vitit të 2014-s dhe u largua nga kjo detyrë në maj të 2023-shit. Në vitin 2021 ai u padit nga Partia Demokratike, e cila kallëzoi 3 kompani që operojnë në sistemin e energjisë elektrike.
Është zhvilluar për herë të parë në Tiranë forumi funksioneve të rojes bregdetare mesdetare. Zëvendës kryeministri Aballuku theksoi se vendi ynë po përafrohet me Bashkimin Evropian legjislacionin në këtë sektor. Gjatë forumit të funksioneve të rojes bregdetare mesdetare në Tiranë, zëvendës kryeministria Belinda Balluku u shpreh se vendi ynë ka bërë hapa pozitiv që lidhen me sfidat e ujrave Adriatiko-Joniane. Sfidat e reja në detin mesdhe, mes ekonomisë blu, tranzicionit ekologjik dhe funksionet e rojes bregdetare. Sigurisht, të treja këto kolona kanë një rëndësi të veçantë, padyshim, duke pasur parasysh ekonominë blu dhe kontributin e saj në të gjitha ekonomitë e vendeve të cilat lagen nga deti mesdhe. Dhe padyshim, çka është më e rëndësishme, ka të bëjë me lizbatimin. Lizbatimin në territore detare ku padyshim risjet hibride shtohen çdo ditë dhe më shumë. Balluku shtoi se Shqipëria po realizon parafrimin e rregulloreve dhe legjislacionin e rojes bregdetare me ato të standardeve të Bashkimit Evropian dhe të Frontex. Investimet tona të rëndësishme në disa prej porteve të vendit dhe duhet përmend këtu planin tonë që tashmë ka nisur të realizohet për ndërtimin e një porti të ri në zonën e Durrësit, një port modern, quhet porti i Porto Romanos, i cili tashmë ndodhet në fazën e garës ndërkombëtare dhe ku ne krenarisht mund të themi që interesi për ndërtimin e këtij porti është jashtëzakonshëm dhe nga kompani europiane, pasi Shqipëria është e qartë në qëndrimet e saj me aleatët. Sipas Ballukut, tashmë Shqipëria luan një rol të rëndësishëm rajonal në të gjithë zonën e Mesdheut dhe nga ana tjetër është kthyer një nga vendet më atraktive për turizmin mesdhetar. Në një takim me pensionistët e njësisë numër 1 në kryeqytet, Erjon Velia i tha se reforma për sigurimet shoqërore do të sigurojë pensione më të mira në të ardhmen. Si ata përpara, si ata pas, nëse kanë bërë një datë vite pune, kanë një datë sigurime, pensionet jenë të ngjashme. Po themi të ndiki, po sa më afër. Dhe sot e kemi këtë mundësi, se kishim deri dje. Nuk e kishim deri dje. Sot jemi në një situatë ku unë e shikoj ke Bashkia e Tiranës. Ajo sjellja e Nikoqire ka 10 fishuar buxhetin e bashkisë. Që mund të bëjmë mrekulli që deri dje shalsi me drejt thotë sa si imagjinonim dot. Pastaj kjo ka ndodhur në gjithë sektorët e ekonomisë. Pra njerëzit e dinë energjia kur takojnë një njerëz që thotë po kryetari dhe unë kam pagu taksa, thot, të kjo zona informale. Këtëm, që taksa shke paguar? Kam paguar, thaj, në energji në ujnë. Po vlajtë më në ishë malë. Publikohen rezultatet finale të censit të popullsisë dhe banesave me të dhënat demografike të 12 qarqeve të vendit, mbi 65% e popullsisë është e përqendruar në Tiranë, Fier dhe Elbasan. Instituti i Statistikave publikon rezultatet përfundimtare të censit të popullsisë dhe banesave 2023 në nivel qarku dhe bashkie. Gjatë një interviste për Klan News, drejtoria e Instat Elsa Dhulli tha se këto rezultate sjellin të dhëna më të detajuara mbi strukturën demografike dhe karakteristikat sociale-ekonomike të vendit tonë. Publikuam 12 botime në të cilat ka informacione të detajuara në nivel qarku, në nivel bashkie apo edhe në nivel të njësive administrative mbi rezultatet e censit të organizuar në vitin 2023. Popullsia e Shqipërisë sipas censit të 2023-shit rezulton se është 2.402.000 banor, por veç reduktimit, popullsia në vendin tonë po plaket me ritme të shpejta. Të dhënat e censit tregojnë se mosha mesatare popullsisë ka arritur në 42.5 vjeç, duke u rritur me 7 vjet nga viti 2011, por ky tregues ishte 35.5 vjet. Përqendrimi i popullsisë është veçanërisht në Tiranë, Fier, Elbasan dhe Durrës. 1/3 e popullsisë shqiptare, 31.6% banon në qarkun e Tiranës, konkretisht 758.513 banor nga 26.8% që jetonin në 2011-ën. Këtu është përqendruar dhe mosha më aktive e popullsisë, sepse rezulton se 403.000 banor janë të moshës 15-64 vjeç. Bashkia e Tiranës në vetvete në këto 12 vite është rritur me vetëm 40.000 banor, pasi ka 598.176 banor. Në këtë bashki vjetri një prezencë e madhe e femrave, të cilat përbëjnë rreth 52% të popullsisë, pasi janë 310.000 femra, ndërsa 288.000 janë meshkuj.
Me përjashtim të Tiranës, popullsia ka ardhur në rënje përgjatë periudhës 2011-2023 në të gjitha qarqet. Shkodra ka reduktim të popullsis me 28.3%, duke sjell një ullje të popullsis në qark në 154.000 banor. Më pas renditet qarku i Kuksit me një reduktim të popullsis prej 27.3%, duke u renditur pas Gjirokastras me numrin më të vogël të popullsis prej 61.000 banorësh. Tkurje kanë pësuar edhe njësit familjare, madhësia mesatare është 3.2 antar, pra familia përbohet kryesisht nga prindrit dhe një fëmi. Në total janë 755.950 njësi ekonomike familjare. Profesor Dr. Anastas Angjeli sjell për publikun shqiptar një kolan historike të ngjarjeve dhe teorive ekonomike me librin Institucionet e Bretton Woods ndë Shqipëria. Përgjatë ceremonisë së promovimit, akademiku foli edhe për rrethanat specifike dhe ecurinë e shkrimit të këtij libri. U promovua në një ceremoni të veçantë në Bankën e Shqipërisë libri radhës nga akademiku i njohur profesor Dr. Anastas Angjeli, Institucionet e Bretton Woods dhe Shqipëria. Ky libër ofron një kolan historike të ngjarjeve, shkaqeve dhe teorive ekonomike, të cilat i paraprin krimit të këtyre institucioneve. Krimi i tyre u bazua në krimin dhe fuqizimin e institucioneve demokratike, garantimin e stabilitetit ekonomik e financiar, të mundësisë së lëvizjes së lirë të mallrave, shërbimeve, kapitaleve, ideve dhe së treti, garantimin mbështetjes me kapitale të mjaftueshme financiare për të siguruar rimëkëmbjen nga kriza dhe zhvillimin ekonomik afatgjat. Duke vlerësuar autorin mbi librin, referoi guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gen Seko, rektori i Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë Adrian Civici dhe zëvendës rektori Nikola Çpano dhe përfaqësues të Akademisë së Shkencave. Ky libër na fton të rishikojmë mënyrën se si ta kuptojmë ekonominë dhe rolin e institucioneve vendase dhe të huaja në rivendosjen e besimit dhe hedhjen e bazave për rritjen e qëndrueshmërisë ekonomike, si dhe sigurimin e investimeve në kapacitetet e zhvillimit afatgjat. Libri sjell dhe shumë element të një natyre jo vetëm informuese, po edhe formuese se si është negociuar, çfarë është negociuar, çfarë është arritur nga këto negocime, çfarë është bërë mirë, çfarë mund të bëj akoma dhe më mirë, dhe mbi të gjitha si dhe sa i kanë vletur Shqipërisë rekomandimet, orientimet. Në aspektin strukturor, ky libër ka një gjë shumë interesante. Në çdo kapitull kemi një prolog, kemi një hyrje, kemi edhe një epilog. Dhe bukur është që tek prologu janë, si themi, raportet personale të autorit me institucionin, tek hyrja kemi përmbajtjen, dhe ke epilogu kemi mbylljen e kapitullit dhe hapjen e kapitullit pasardhës. Punimet e Angjelit janë vazhdën e traditës më të mirë të mendimit ekonomik shqiptar prej lindjes kombëtare e deri më tani. Në mbyllje të kësaj ceremonie, vet autori, pasi foli për rrethanat specifike dhe ecurinë e shkrimit të këtij libri, falenderoi të pranishmit duke theksuar se: shpresoj që libri t'u vlejë një rreth i të gjithë lexueshish, në radhë para atyre që janë profesionistë, ekonomistë, siç është edhe vet ekipi i gjithë Bankës Shqipërisë këtu, po gjithë ekonomistëve financiare, tu shërbej në të njëjtën kohë studente që studiojnë në fushën e ekonomisë, ti shërbej edhe atyre që dëgjojnë lajmet, që e thash se sa e dëgjojnë lajmet thonë që është fondi monetar, që është banka botërore, erdhën, pse erdhën. Të gjithë të pranishmit patën mundësinë të marrin nga një kopje të librit të nënshkruar nga vetë autori, profesor doktor Anastas Angjeli. Spanja vjen që tjetë e tronditur nga pasojat e përmbytjeve më vdekjeprurse në dekada, të paktën 158 persona janë konfirmuar të vdekur dhe dhjetra janë shpalur të zhdukur. Operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë, ndërsa ekipet e emergjencës nuk kanë arritur ende në të gjitha zonat e prekura. Numri i të vdekurve nga përmbytjet shkatëruese në lindje të Spanjës u rrit në 158, ndërsa ekipet e shpëtimit po kërkojnë ende për të zhdukurit e asaj që mund konsiderohet tani fatkeqësia më e madhe e Europës, e lidhur me stuhit në mbi 5 dekada. Shiu i një viti ra brenda tetorëve në pjesë të rajonit Valencias të martën. Një tragjedi dhe tashmë katastrofa më shkatëruese e Spanjës. Ekipet e shpëtimit zbuluan të intën trupat e 8 personave, përfshirë të një polici që ishte bllokuar në një garazh në periferit qytetit Valencias. Në të njëjtën lagje, një grua 45 vjeçare u gjet gjithashtu e vdekur në banesën e saj. Banorët e Valencias kanë përshkruar skena makthi. Një prej tyre thotë: ne të gjithë njohim dikë që ka vdekur.
Politikanët e opozitës akuzuan qeverinë qendrore në Madrid se po vepron shumë ngadalë për të ndihmuar banorët dhe për të dërguar ekipe shpëtimi. Ministria e Brendshme tha se autoritetet rajonale janë përgjegjëse për mbrojtjen civile. Përmbytjet kanë goditur rënd infrastrukturën e Valencias, ku shkatruan ura, rrugë dhe shina e kurudhore, tokat bujësore, në rajonin që prodhon, thuajse 2/3 e agrumave të Spanjës janë në ujë. Rreth 80 km rrugë në rajonin Lindor janë dëmtuar rënd, ose janë bërt pakalueshme, tha ministri i transportit Oscar Puente. Shumë akse u bllokuan nga makinat braktisura. Duke vizituar një qendër koordinimi të ndihmës pranë qytetit Valencias, kryeministri Pedro Sanchez u bëri thirrje banorëve të qëndrojnë në shtëpi për shkak të kërcënimit nga moti i keq. Për momentin gjëja më e rëndësishme është të mbrosh sa më shumë jetë njerëzore, u tha kryeministri gazetarëve. Në qendrën rurale u tjelt, goditur rënd rreth 85 km mbrenësit të territorit, lumi Margo shpërtheu nga shtrati i tij dhe uji arriti deri në 3 metra lartësi, duke mbuluar në disa raste shtëpitë një katshe. Mjaftoi një deklaratë e Donald Trump se do t'i mbrojë gratë, duan apo nuk duan ato, për ta shpërsuar retorikën në fushatën presidenciale amerikane që tashmë ka filluar numërimin brapsh. Për analistët, gjua raciste e Trumpit dhe fyerjet personale ndaj Harris janë një strategji e çmendur që do t'i kushtojnë republikanit. Numërimi mbrapsht për zgjedhjet presidenciale amerikane ka filluar dhe retorika mes palëve është bërë më e mprehtë. Kandidatja demokrate Kamala Harris kritikoi deklaratat e Donald Trumpit gjatë një tubimi në Wisconsin, se ai do t'i mbrojë gratë si president, duan apo nuk duan ato. Pavarësisht nëse gratë duan apo jo, unë duhet t'i mbroj. Unë do t'i mbroj ato nga emigrantët që vinë. Do t'i mbroj ato nga vendet e huaja që duan të na godasin me raketa dhe shumë gjëra të tjera. Harris u tha gazetarëve gjatë një konference të shkurtër se komentet e Trumpit, duan apo nuk duan ato, janë fyese. Në fakt mendoj se është shumë fyese për gratë për sa i përket moskuptimit të vendit të tyre, autoritetit të tyre, të drejtës dhe aftësisë për të marrë vendime për jetën, duke përfshirë edhe për trupin e tyre. Si Harris ashtu dhe Trump do të bëjnë fushat në Nevada, shteti më i vogël në radhën e atyre që do të përcaktojnë fituesin. Për analistët, këto komentet i ish-presidentit Trump po rrezikojnë gjithë fushatën e tij dhe sipas tyre përdorimi i fyerjeve personale ndaj Kamala Harrisit është një strategji e çmendur. Shumë afër ditës së zgjedhjeve të 5 nëntorit, Trump dhe Harris janë thuajse të barabartë në sondazhe, të cilat gjithashtu tregojnë se Trumpi është më mbrapa mes votuesave femra. Kjo e bën përdorimin e gjuhës të çuditshme dhe mizogjene të Trumpit kundër Harris dhe fjalët polarizuese për demokratët si armikun e popullit edhe më turbullues. Për analisten Elani Kamark, një antare e Institutit Brookings, ai nuk mund të flasë për një temë, nuk mund të formojë një fjali të plot. Dhe her pas here përdor fjalorin e një 14 vjeçari, duke thënë për shembull, Kamala është budallaqe. Kamark i tha agjencis Reuters se Trumpi është faqur vitin e fundit më i zemëruar dhe më i shkëputur nga realiteti. Mbështetësit republikan të Kamala Harris parashikojnë se votuesit e heshtur do ta bëjnë Karolinën e Veriut një shtet blu. Shumë votues republikan në këtë shtet thonë se sulmi i 6 janarit ndaj Kongresit ndryshoi pikpamjen e tyre për partinë dhe Trumpin. Veterani i ushtrisë Scott Peoples, një konservator i veçpallur, votoi herët për zgjedhjet e ardhshme presidenciale amerikane dhe vota e tij shkoi për demokraten Kamala Harris. I am very excited about her, honestly. Është ndoshta vota më emocionuese dhe më nervoze që kam hedhur në jetën time, vetëm sepse këto janë zgjedhjet më të rëndësishme të jetës sonë. Ai është një prej atyre republikanëve në Karolinën e Veriut që thonë se sulmi 6 janarit ndaj selisë Kongresit ndryshoi pikpamjen për partinë e tyre. Para se të diskutohet politika, a keni një kandidat që do të respektoj vullnetin e popullit? A mund të pranojnë nëse umbazin zgjedhjet e lira dhe të ndershme dhe marrin pjesë në transferimin pajisor të pushtetit? Padyshim Donald Trump ka treguar se nuk respekton asgjë nga këto. Një lloj mendon edhe kolegu i tij konservator, Michael Tucker, një konsulent teknologjie në Charlotte. Ka vërtet një element të dhunshëm këtu, thot Tucker. Aktiv në politikën konservatore prej vitesh, Tucker thot se jeta e tij ndryshoi në mënyrë dramatike pasi njoftoi se mbështesë Nikki Haley
në zgjedhjet paraprake republikane të Karolinës Veriut. Dola një mëngjes dhe për herë të parë të gjitha gomat e makinës ishin të shfryra. Ky është zgacmim. Më është vandalizuar disa herë prona dhe besoj se kjo është e lidhur me vendimin tim për të folur kundër Trumpit. Tucker është më aktiv në grupin Republikanët për Harris. Grup që po u bën thirrje republikanëve të tjerë të frustruar të marrin konsiderat votimin për zëvendës presidenten. Në konferencën e ministrave të paqes në Ukrainë, krye diplomati Asani shpreu angazhimin për qëndruar të bashkuar në mbështetje të Kievit. Në konferencën e ministrave për paqe në Ukrainë, krye diplomati Asani shpreu angazhimin për të qëndruar të bashkuar për të trajtuar kosto njerëzore të agresionit rus. Shqipëria qëndron në solidaritet të plot me Ukrainën, në ndihmë urgjente, mbrojtjen civile, mbështetjen për personat e zhvendosur dhe rindërtimin e infrastrukturës kritike, teksa në nënvizoj vullnetin e Shqipërisë dhe aliatëve për mbizotërimin e paqes, stabilitetit dhe drejtësisë për Ukrainën. Aktiviteti u bashkëorganizua nga Kanadaja, Norvegjia dhe Ukraina. Rusia ndërmori një tjetër sul në Kharkiv duke e lëshuar bombat telekomanduara, përpasoi humbën jetën dy persona dhe u plagosën disa të tjerë. Sekretari Amerikani i mbrojtjes Lloyd Austin ka deklaruar se dislokimi i trupave koreano-verior në Rusi rrezikon të përshkallëzojë më tej konfliktin. Bombat ruse shënjestruan një ndërtesë shumëkatshe banimi në Kharkiv, duke vrarë dy njerëz, përfshirë një fëmijë dhe duke plagosur 34 të tjerë. Kryetari i qytetit të Kharkivit, Ilor Tekerhov, tha se Rusia përdori një bombë të telekomanduar ajrore. Ndërtesa e goditur ndodhet në distriktin Saltiv të Kharkiv dhe shpërthimi i fuqishëm shkaktoi zjarr. Pas shpërthimit, një pjesë e madhe e Kharkivit mbeti pa energji elektrike. Nga ana tjetër, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin ka deklaruar se dislokimi i trupave koreano-veriore në Rusi për ta ndihmuar atë në luftën e saj kundër Ukrainës është një përshkallëzim i rrezikshëm dhe destabilizues. Duke folur në një konferencë për mediat në Pentagon, Austin tha se 10,000 ushtar koreano-verior janë vendosur tashmë në Rusinë lindore. Putin nuk do të mbizotrojë në Ukrainë, edhe pse ka marrë shumë ndihmë nga Korea e Veriut. Këto janë zhvillime thellësisht shqetësuese për aleatët dhe partnerët që janë angazhuar për sigurinë dhe prosperitetin e përbashkët. Disa prej këtyre ushtarëve po zhvendosen në rajonin e Kurskut, i cili ndodhet në kufi me Ukrainën. Rusia mohoi lajmet se trupat koreano-veriore janë të pranishme në vijën e parë të frontit, duke akuzuar Washingtonin dhe Londrën për dezinformim. Eurozona shënon një tjetër rritje të inflacionit, sipas Eurostat inflacioni ka arritur në masën 2% për muajin tetor duke tejkaluar parashikimin. Ndërkohë në rritjen e mëtejshme të saj pritet të ndikojnë edhe zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në varësi të politikave ekonomike që ndërmerren. Inflacioni i Eurozonës u rrit më shumë se sa pritej në tetor dhe mund të vazhdojë të rritet edhe më tej në muajt në vijim. Në 20 vendet që ndajnë monedhën euro, inflacioni u rrit në 2% nga 1.7% që ishte në muajin shtator, kryesisht për shkak të kostove të larta të ushqimit dhe energjisë, duke dalë mbi pritshmëritë e ekonomistëve nga 1.9%. Vlera e re inflacionit shihet si vendimtare nëse Banka Qendrore Europiane mund të konsiderojë zbatimin e një ulje në normat e interesit në takimin e ardhshëm në muajin dhjetor. Banka Qendrore ka shkurtuar deri më tani normat 3 herë këtë vit dhe norma baze e interesit ka arritur nga 4% në 3.25%. Pasiguria më e madhe megjithatë ka të ngjarë të jenë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sipas ekspertëve, që mund të ndikojë gjithashtu në tregtinë dhe në rritjen e mëtejshme të inflacionit. Kemi në publicitet.